Po bëhet gati një vit kur Komisioni Komunal për ndarjen e banesave solidare mori vendim për ndarjen e 37 banesave për persona me kushtet e vështira të banimit, që nga atëherë këta përfitues ende nuk gëzojnë të drejtën për shfrytëzimin e tyre. Mesohet se shkak është bërë një kontest gjyqësor që shfrytëzuesit aktual e kanë iniciuar në gjykatën e Ferizajt, por edhe një shkresë e Ministrisë së Planifikimit Hapësinor, e cila edhe ka shfuqizuar vendimin e kuvendit komunal për ndarjen e këtyre banesave. Ish-kryetari i këtij komisioni Imri Hashani thotë se vendimi i komunës ka qenë i drejtë dhe se fajtor për këtë zhagitje është ministria, e cila është vonuar me muaj të tërë derisa ka shqyrtuar ankesat e paleve të pakënaqura. Kemi marrë një njoftim që disa planor, po tham, që janë vendosur aty që janë tonet ato banesa, ka bën një ankesë në gjykatë dhe gjykata është marrë me këto ankesa. Ju tham të drejtën dikun muajin e 9, në muajin e 10 realisht, na ka ardhur një shkresë tani pe ministrisë. Po për mua kjo shkresë është e pavlefshme, se unë thash, ligji është mbi ministrinë, mbi gjitha, ligji ka dhënë ku ministrisë që na fat një muaj, do të thonë saktësisht pe 31 mart, pe 30 martit, deri me 30 prill, u kanë dashur ministria të kthenin përgjigje edhe neve si komision për ato palëve që kanë qenë pakënaqura. Këtë ministria se ka bërë tokë më 6-7 muajve, që thosh një vendim për mua është e pakuptueshëm, thotë më shqyrtu disa raste që janë të njëjtë atje, nuk di, po është vendim për mua i palëshëm. Në anën tjetër, zyrtarë komunal kanë thënë se janë në dieni të këtij problemi të trashëguar nga ish-pushteti. Kanë shpjeguar se janë duke analizuar tërë situatën e krijuar, duke përmendur me këtë rast edhe aspektet që lidhen me kontestin gjyqësor dhe vendimin e Ministrisë së Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor. Drejtori i Drejtorisë për Pronë, Gjeodezi dhe Kadastër, Sabri Murseli, ka thënë se institucionet e kanë vullnetin për të marrë me këtë problem, por që duhet kohë. Jemi të njoftuar për këtë çështje, ja? Që ne e kemi shqyrtuar pak a shumë këtë çështje, ja? Që jemi në dieni që janë dy çështje që duhet të trajtohen. Njëra është që për këtë problematikë, çështjen e banesave apo sociale ndryshe që quhen, është një padinë gjykatë, e cila është në shqyrtim e sipër. Po ashtu komuna e ka pranuar një vendim apo konkluzion nga Ministria e Planifikimit Hapësinor, konkluzion i cili ka shfuqizuar të gjitha vendimet që ka shpërndarë Komisioni Komunal për ndarjen e banesave. Dhe kjo çështje kërkon kohë, nuk mund të dilen me konkluzione direkte tash, sepse duhet të shqyrtohet baza ligjmërisë dhe çka duhet të ndërmerren të ardhmen. Pra është një problematikë që ju e keni trashëguar dhe është. Gjithsesi është problematikë që kena trashëguar edhe kërkon kohë dhe angazhim jo vetëm nga sektori, por edhe më gjerë nga juri apo zyra ligjore e komunës. Për më tepër bëhet e ditur se i mbetet ekzekutive që të merret me këtë problematikë. Zyrtarët flasin për vullnetin që e kanë për të marrë me këtë çështje, ndërsa ish-kryetari i komisionit thotë se shfrytëzuesit aktual nuk e kanë të drejtën për shfrytëzimin e këtyre banesave, nga se pa përjashtim të gjithë janë depozitë më të mirë sesa përfituesit e këtyre banesave. Se e kena vullnetin, ne do të bëjmë përpjekje maksimale për të zgjidhur këtë çështje, po normalisht që kërkon kohë. Puna jona veç ka është përfundu, që tash në përgjithësinë e kryetarit dhe ekzekutivit me vendosë ato familje, së në baj apel edhe kryetarit komunës, në shkonit të shqyqon në raset që kanë përfitu banesa, që farë në gjendjet fështirë jetuin, edhe këty në raset që kanë bo ankes në gjukat, ku jetuin, disa për ty në kanë nështë 2-3 banesa, diko, so kanë edhe biznese, kanë gjithë shka dhe banesa të ikën. Pavarësisht kësaj situate të krijuar, këta përfitues vazhdojnë të besojnë se shumë shpejt do të përfundojë kjo odisejat dhe më në fund do të vendosen në ato banesa, se deri kur mendojnë se kjo është në dorën e institucioneve.